Televizioni Adrianet ka mësuar në drejtorin e spitalit publik rajonal të Durësit se për të fituar një tender me fond limit të 8 milion e 700.000 lek ose 68.000 euro janë paracitu 30 firma ndërtimi, një shifër rekord kjo. Kuj të resimi pasakond ka të me punimi hidroizolimi në tarasën e godinës kirurgjisë në spitalin rajonal të Durësit. Mëso gjithashtu se janë skualifikuar ofertët të 8 operatoru ekonomikë arsyet kanë qenë të shumta. Kështu një firmë një orë ndërtimi si pas burimeve, thua se nuk ka paracitur qertifikatën e marës ndërzim për i konstruksion dhe shtes katin në qerën 13 tiranës. Ofertu si dytë është kualifikuar se drejtu teknik nuk ka eksperiencë, të pak të në tre vjetë. Ofertuosi tret nuk ka paracitur aktin e marës ndërzim për meremetim dhe hidroizolim të taracës dhe lyri të ambjenteve të godinës e qenës e mbyllur për të huajt në kareqë. Ofertuosi 4 për vërtetim nga degët e taksave, për gjirën vjetore të realizuar në 3 vitet e fundit. O i pesti nuk ka paracitur formular vërësimi nga investitori privat. Ofertuosi 6 nuk ka paracitur aktin e marës në dërzim për i konstruksionin e godinëve të stacionit të pompimit, basenit dhe sektorit 5 nga usilë dhe skanalizime të tjera në shëha. Operatori 7 ekonomik nuk ishte paracitur faturët të për pundën gjashme me bashkine patosi dhe aktin e marës në dërzim nga fondi shqiptari zhvillimit. Inxinjeri ndërtimit i bruur nuk është i përfshirë në listë pagesë për periudhën vjetore 2017 dhe janar 2018 Ofertu o nuk ka paracit faturat të timore për pun të gjashën bashkin e dursit, si dhe faturat të timore me drejdojnë e shërbimi spitalor të kuksit. Dhe për të dhënë ka pako absurdit, kjo operator ekonomik ka pasirur gabim formularin e ofertës. Më konkretisht, në preventivin e dokumentit standart të tendrit, kërkoj zëri shtesi i drejzoluës me membran PVC me sasi 1920 m3. Ndërkoj që në preventivin e punime paracitur nga operatori ekonomik është logaritur për 1.92 m3.